Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi në një intervistë për Deutsche Welle ka deklaruar se në fund të shtatorit ose në fillim të tetorit, SPAK-u do të jetë gati për të nisur punën me dosjet e nxehta. Në një intervistë dhënë për Deutsche Welle, emri vetëm që përmendi kreu i KLP-s si objekt të punës së SPAK-ut pas ngritjes ishte ai i ish kryeprokurorit Adriatic Lala, duke shpjeguar se prokuroria e posaçme do të trashëgojë 90% të profilit të asaj të krimeve të rënda. Ibrahimi sqaroi se do të vijojë hetimi për pastrimin e parave në ngarkim të ish kreu të akuzës Lala. SPAK-u fillon nga shtatori apo fillimi i tetorit për 15 kandidatët e SPAK KLP do të marrë një vendim për ta emëruar sado që të kalojë vettingun. Kur kjo të ndodh për 7 apo 8 syresh do të shpallim krijimin e SPAK dhe fillimin e funksionimit të tij. SPAK do të trashëgojë nga prokuroria e krimeve të rënda rreth 90% të profilit të kësaj prokurorie. Për shembull, do të vijojë hetimin e pastrimit të parave nga ish prokurori i përgjithshëm Adriatic Lala. Besimi i publikut tek SPAK sjell kallëzime të reja penale. Vetë prokurorët e SPAK shpresoj të gjejnë guximin të aktivizojnë çështjet të fjetura, thaj. Lala, i vendosur në listën e zezë nga Shtetet e Bashkuara, u vu në hetim për pastrim parash në korrik të vitit 2018 nga krimet e rënda, pasi la postin e krye prokurorit, ndërsa, prej më shumë se një viti, ende nuk është arritur një rezultat hetimet, ndajti u shtym pak javë më parë, deri në muaj shtator, ku pritet të ngrihet SPAK. Ibrahimi shpjegon se arsyet se përse SPAK-u do të jetë në strukturë efektive që u do jap rezultate të menjëhershme, ka tre karta të reja më të rëndësishme në dorë. Pavarësinë e prokurorisë, kontroll të plot mbi policinë gjyqësore dhe prokurorët dhe oficerët e policinë gjyqësore të SPAK-ut do të jenë të monitoruara, thaj.